Atëherë, marrëveshje për zgjedhjet vendore të 14 maj 2023 në ndërmjet Partisë Demokratike dhe Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. Sot, më datë 25 janar 2023, ne përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut firmosim marrëveshjen që vijon pas konstatimit se Shqipëria është në momente kritike. Për shkak të korrupsionit shkatrimtar, të asgjësimit të pluralizmit politik në nivel vendor, të shpopullimit masiv dhe tragjik, të krizës ekonomike që po çon në kolaps vendin, të qeverisjes së kapur peng nga trafiqet, paraja e pisët dhe korrupsioni. Në këto kushte, Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Partia për Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, dakordsohen që t'i ofrojnë Shqipërisë një alternativë fituese në zgjedhjet vendore të 14 majit 2023, që përfaqëson vetëm interesat e qytetarëve dhe interesin më të lartë publik. Vendosin, Partia Demokratike e Shqipërisë dhe koalicioni drejtuar prej saj do të mbështesë kandidatët për kryetar bashkie të propozuar nga Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut në zonat zgjedhore bashkit Himar, Dropull dhe Finiq. Kandidatët për katës do të konsiderohen kandidat të koalicionit opozitar dhe do të përfaqësojnë alternativën e opozitës së bashkuar në zgjedhjet e 14 maj 2023, në të njëjtën mënyrë, formë dhe mbështetje me kandidatët e tjerë të koalicionit të përzgjedhur nëpërmjet procesit të primareve të organizuara nga Partia Demokratike e Shqipërisë. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut angazhohet të mbështesë kandidatët për kryetar bashkie të Partisë Demokratike dhe koalicionit të drejtuar prej saj në të gjitha zonat e tjera zgjedhore, bashkitë e vendit, përveç atyre të përmendura në pikën 1. Të angazhohem për realizimin e transparencës së plot, për menaxhimin dhe përdorimin e të gjitha fondeve publike, si dhe të gjitha vendimeve të këshillave bashkiak dhe të bashkive që lidhen me to, në të gjithë territorin e vendit në funksion të llogaridhënies përpara qytetarëve. Të angazhohem përmes nismave të përbashkëta institucionale për ndalimin e betonizimit kriminal dhe korruptiv të qyteteve, duke i dhënë përparësi në vendimarrjen lokale shëndetit të qytetarëve, gjelbërimit të qyteteve dhe zhvillimit të qëndrueshëm. Dhe më poshtë janë firmat. Tani, Zoti Berisha, nëse doni të thoni diçka.